Adheu është vatra familjare. Gardhi, era e mirë e shtëpis. Vendi ku e ndjen veten të barabart dhe të respektuar. Bash atje ku të zëgjumi rahat. Do hash ndonjë të sharë, por të jesh i sigur që e ke pasur halal. Adheu është gjuha, rrugicat, dialekti, ëndrat, përrallat, hartimet, dashuritë e para dhe ato të munguara, librat e shkoqur ermir. Adheu është dhimbja jote, është pafuqia dhe fuqia jote. Është pikërisht ajo që ti do doje të ishte më mirë. Adheu është gjeni yt, mëkatet e tua, mëritë e tua, dashuritë e tua, tradhtitë e tua. Adheu është edhe mëngjyra, flamuri, kuqezia, pavarësia, heronjt, bëmat. Por mos haro, kanë ardhur kohë të tjera që kanë nevojë për punë dhe jo për legjenda. Adheu është edhe stin, nga njëherë na lodh me zymtësin apo me shiun, dhe herë të tjera na ngazëllon me beharin e parakoshëm që vjen befas. Adheu është ai vetmitar i paparashikueshëm. Adheu nuk do brohoritës. Më të famshmit brohoritës nuk kanë pasur fat të mirë. Adheu nuk i do ata që shkojnë nga salla e bilardos drejtë në stadiumin ku mëtojmë të jemi edhe ne. Adheu na kërkon në radh të parë punë dhe mend. Si i bëhet? Adheu është ai vend i mrekullueshëm, ku na kanë mësuar se më e mbara udh është të shtojmë miqt dhe jo armiqt. Nga Adheu dhe historia e tij e gjatë, kemi mësuar se ai nuk do që të fshihemi pas tij. Kjo duhet të jetë e pandershme. Adheu është zemërgjër. Ai na i fal edhe mëkatet tona dhe të tjerëve, vetëm e vetëm që njerëzia të jenë mirë. Adheu hera herës na kujton: kujdes të korrat. Adheu është ajo gjë që të mungon sa herë që thua me krenari: I am Albanian. Adheu hap punë, shpresë dhe jo sherrë. Sigurisht që edhe Adheu e ka një cak, ka një limit deri në të cilin mund të na falë mëkatet. Mjaft na ka duruar. Më e para nga të gjitha është se ne duhet të jemi më kokunjur në krenarin ton të pabazuar në themel. Është bazike, nisur nga historia e kulturave njerëzore, që popujt që arrin të njohin veten e tyre, njësoj si njerëzit, e kanë jetën më të mbarë. Përkundrazi, popujt që merren me lapidar, himne, simbole lloj-lloj dhe aspak me thelbin e gjës, ahera tyre do të duhet një rrugë gjatë drejt përparimit. Sido që të jetë, roft Adheuin. Kjo për ne, por rofshin të gjithë për adetarët e tjerë.